Në Tiranë është mbajtur festa e miqësisë, e organizuar nga Birra më e re shqiptare, Elbar. Festa që i dedikohi miqësisë së vërtet, mirëpriti për 10 ditë rresht, nga datat 4 deri në 13 shtator me mira pjesëmarrës, për të kaluar mbrëmje në shoqërinë e miqve të tyre, dhe shijes së birrës Elbar. Gjatë këtyre ditëve u ofrua një atmosferë miqësore dhe argëtuese, me muzikë të përzgjedhur, lojra dhe plot surpriza. Miq special të kësaj feste ishin artistë mirënjohur të skenës shqiptare, që performuan live. Ditët e festës përkuan edhe me ndeshjet e skuadrës sonë kombëtare në rrugëtimin e tyre në kampionatin evropian. Birra Elbar ndau me mite emocionet e këtyre ndeshjeve të mëdha në mbështetje të kombëtares sonë. Sipas organizatorëve, 20% të ardhurave nga festa e miqësisë do të shkojnë si kontribut nga Birra Elbar për shtimin e hapësirave të gjelbërta në qytetin e Tiranës. Festa e miqësisë do të vazhdojë aktivitetin edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Elbar është një birrë 100% shqiptare, e sjell pranë konsumatorëve përmes një investimi të ri dhe teknologjie moderne në fabrikën e glinës në Gjirokastër. Prodhimi i birrës Elbar ka mundësuar edhe punësimin e dhjetra të rinjve shqiptar,